Ferat Selimi ndëroj pronën e ti në Skënderaj me një pronë komunale, por doli se prona që mori nuk ishte e komunës. Ferat Selimi që jeton e punën në Norvegji ishte marrë vesh me komunën e Skënderajt që t'i ajap asaj trualin për 10.6 arësh, nërsa të marrë pronën komunale për 6.60 arësh. Të dy këto prona ndodhen në qendër të Skënderajt, por ajo që mori Selimi ka lidhje me sheshin Adem Jashari. Këmbeva pronën time ekzistuese prej 10.60 ari tok me një pronë prej 6.60 ari tok. Në rast si konkret, komuna përfitoj pothuaj se dy fishin e asaj që me ofroj. Prona me cilën bëra ndrimin ishte e një kompanie. Pas kërkesës e kryeshefit ekzekutiv, kompania në fjalë dha pëlqimin të bëjë ndrimin e pronës në mënyrë që të legalizohej. Ai dëshironte që në pronën që ndërroi me komunën të ndërtoj një hotel, por doli se toka nuk ishte pronë komunale. Selimi ankohet kur flet për kallëzo.com se objekti hotelit i mbeti në shtylla betoni, pasi inspektorati komunal i andaloi punimet. Edhe zëdhënësi komunës së Skënderajt, Hajris Koci, pranon ujdin me Selimin për ndërimin e pronave. Ky parcel ju ka dhënë zoti Selimi me kompenzim të një prone tjetër. Mirë po, më vonë procesi ka rrjedhur në atë formë që është vërtetu, sepse nuk ka qenë qartë definimi i pronës saktësisht kujt është prona. Megjithëse komuna ka marrë vendim në atë kohë për t'i dhënë atë pronë në shfrytëzim. Mirë po, më vonë është vërtetu që kjo pronë nuk është pronë komunale. Një prej elementeve ka qenë ky, pse është ndërprer investime dhe më vonë është anuluar vendimi i dhënës në shfrytëzim të asaj pjese. Dhe pjesa tjetër është që zoti Selimi asnjëherë nuk ka arritur të realizojë investimin që e ka premtuar në marrëveshjen që ka bërë me komunën për shfrytëzimin e kësaj hapësire. Por Selimi tha se pasi ju ndalua puna, nuk mundi ta realizoj kontratën, pasi nuk ju mundësua ndërtimi hotelit. Çështja ka shkuar në gjykatën themelore të Mitrovicës, Dega në Skënderaj, por aty Selimi e ka humbur rastin. Kallëzo.com kontaktoi me këtë gjykatë, por përfaqësues të saj nuk komentuan këtë çështje, por vetëm treguan se ankesa Ferat Selimit ka shkuar në shkallë të dytë, ku ende është në proces. Selimi thotë se që 3 vjet është përballur me arrogancën e komunës së Skënderajt, pa e ditur ende arsyen se pse u shpronësua nga toka që ndërroi me komunën.